Party's over and you don't look so good. Baby, se na një lately, shkundi muj së pom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të munu më koni njeti. Poj është jami, ama jo bashi kejti. Lejti, shoqet që të thujnë si avletis. Shpejti të harojnë si të bojnë prerë për veti. Mas leti, ishkon mi dhonë fun ma. Para se me pos di shka ma shumë na. A po të kujtona, të kom shka këtu dhimbje tonë këtë kona. Së kom shka shpjegona, veç po sigurona. Që je mirë edhe me një herë po largona. Rrugve me shi, komër shumë ftoftë dhe skoda shni. Iram rejfërt, vjetë shpejt së tu hi. Unë e pres me kulli. Apo njesh edhe ti vetën, sigur unë e i tretën. Tu e një fajtur vetën, që s'muna me ta ofru unë e ty. Jetën e ondrave, shtigjeve t'arta, brigjeve t'kaltra. Jo distancave t'lakta, plot dhimbje, lot faqe tuat lakta. Serish, po dhe plaga.